Diri që paqartësi ka edhe brenda radhë opozitare, përfshirë këtu edhe partinë tuaj? Nuk do të pajtohesha me këtë ndoshta perceptim publik, sepse opozita për atë sa e përcjell dialogun, a dialogun e mbështet dhe përcjell, e mbështet një anshëm, dhe përcjell me kuvend të Republikës, vetëm në organ ku ka zë edhe qasje. Aia ka bët qartë që për fillimit, e prekete dhe kësë ne fillim, këtë thonë fillim mandatit, Zoti Kurti urna platformën, edhe ka të shpërinin e dhe kësë për të vazhdu dialogun pa opcion dhe pa vënis, pa ezitim. Zbatoje marvesh në vitit 2013 dhe bazuar në parimet e marveshës 2015, dhe mos shkakto humbje, dhe mos shkakto... Shep pak mikrofonin, du të maziri, nuk e di nëse ka lëvizur mikrofoni ose jo. Unë do të përpiqem të paktën të di nëse eventualisht kam mësuar diçka nga tonistët. Nuk e di nëse është në rregull ose jo. Po, vazhdojmë. Po, okay. Po Azire? Atëherë kërkesa jo nga qenë që edhe koha na dha të drejtën që zbatohet marrveshja vitit 2013, kuadrat parimet marrveshjes vitit 2015. E cila kishte edhe letrën e zonjës Mogherini për, si dokument përcjell, si zotin vejës, edhe rolin e gjykatës kushtetuese mbi gjitha në një dokument i cili do të dilte nga pjesa negociatave, si që është draft statuti i asociacionit. Tani mo, ka ndryshuar rrethonat, jo vetëm teren që ka ndryshuar rrethonat pas bojkotit organizuar dhe bojkotit dytë edhe të zgjedhjeve lokale, kemi marrveshjen 27 shkurtit, e cila ka aneks dokumentin me 18 mars të miratuar, e cila për te i kalon pritjet, apo shkakton pritjet në shumë lodhe të komuniteti, edhe tek Serbia zyrtare, edhe tek partnerët ndërkombëtar, dhe takimi fundit i 2 muaj në Bruxelles, i cili ka vazhdu në atë ambient tensionesh, me arrit qëllimin e vetë që ekipi menaxhues... Ka gjetur mos pajtime të thella, edhe ka sjell një lloj drafti, trishtues për opinionin publik në Kosovë, nëse i referojmë draftit të ekipit menaxhues. Drafti ka qenë në Prishtinë prej vitit 2017. Cili ky? Ky draft, ekipi menaxhues... Nga 2017? Po, ekipi menaxhues e ka përnuar në vitin 2017. Drafti e si tillë ka qenë tavolin dhe politikanët nuk mund befasohen nga punët e një ekipi menaxhues i cili ka marrë mandat sipas marrëveshje dhe me vetë faktin që nuk më merr mendje që dikush e ka thënë që është nga 2017 përpos ju